Shqipëria sigurisht që ka një problem që asnjë lëvizje e re politike dhe asnjë parti e re politike nuk ka lindur nga mendja e drejtë, por ka lindur nga arrivist. Por nga ana tjetër, përtej këtij problemi që është i njohshëm, sa shanse ka një lëvizje e re politike në Shqipëri me këtë mendësi? Zero. Ne e vrasim që në diep, ne nuk e inkurajojmë të riu. Ne e vrasim që në diep, ne nuk e inkurajojmë të riu, ne e vrasim të riu që në diep. Dhe kjo është gjëja, sepse ti e nis një përpjekje të ndershme, të sinqertë, politike, me idenë që ti do japësh atë kontribut që të takon aq sa mundesh, por që ke nevojë për bashkim njerëzish. Ata ton duan vepra, jo vllah. Dhe harrojnë që vepra bëhet me njerëz. Vepra ka kosto. Pra bëhet me njerëz, bëhet me para, bëhet me energji, bëhet me shpirt. Si u bëhet kjo vepra? Shkruaj nga kush e kërkon veprën. Po në fakt, edhe kur i kemi bërë ne veprat, nuk është se ka ndodhur një ndryshim, se prapë po njësoj kemi vazhduar të flasim. Do të thotë që edhe këtu prapë ka diçka që nuk shkon mbi ato. Po tani. Patjetër, patjetër, sepse nuk don me e paprat, Po. nuk don me e pat vërtetë, sepse ti për çfarë na takon ne? Ne kemi bërë veprën tonë. Për çfarë na takon ne? Ne i kemi dhënë provat tona. Që ne dimë të sakrifikojmë për idenë tonë. Ne dimë të japim kohën. Kjo është vepër. Kjo është kohë. Që ta kuptoj njerëzit çfarë është vepër. Çfarë është vepër? Kristina Nano del në mëngjes në orën 8 të mëngjesit dhe shkon në punë si mësuese. Pra bën mësuese. Mbaron punën e saj si mësuese, me cilën ajo paguan faturat e saj personale dhe vjen vullnetarisht këtu. Dhe aku është tani. Do mbaroj këtë gjë. Dhe mbas pak Kristina do të përgatitet të shkojë përsëri në punën e saj të dytë, prapë si mësuese, që të përballojë faturat e saj. Tani, unë nuk e di çfarë mund quhet vepër më shumë se kaq, njëri që sakrifikon vullnetarisht për një ide. Ja, mjafton të shikohet kjo. Pra, një njeri që sakrifikon vullnetarisht për një ide, kjo është vepër. A nuk quhet vepër që unë jam i detyruar që të vetëm kohë që kam për të parë fëmijët e mi, fëmijët e mi është i marrë në zyrë gjatë periudhës drekës kur ata mbarojnë shkollën. Nuk ka vepër më të madhe. Se unë nuk u them do të natën e mirë, nuk u them do të mirë mëngjesë, sepse i lë në gjumë, i gjej në gjumë. Të heqësh dorën nga koha më e shmuar që kemi fëmijë për të A bërë për një vepër publike. të bëjë një vepër publike, pra është një sakrificë që është Jo. përtej njerëzores. Nuk është vepër kjo, çfarë mund të bëjë njëri, dhe kjo është me zero pagesë. Është pa pagesë. Është pa pagesë. Pra nuk është me përfitim. Në qoftë se ai sipërmarrësi e kishte me fitim punën, sakrificën, kjo është pa fitim, madje është me humbje. E kjo është vepra publike dhe ky është edhe ai dallimi i madh që duhet kuptojnë të gjithë qytetarët shqiptarë. Se është shumë e lehtë t'i fusësh kryqin, të thuash çfarë po bëni ju? Bëni vepra, jo llafe. Po vepër pra, sepse ne po bëjmë vepër me aq sa mundemi. Me aq sa takon, për shembull, ndërtimi i kësaj selie është vepër, sepse kanë bërë një më të thjeshtë dhe më të ndershëm të kësaj shoqërie. Po takime, kontributi, idetë që ne kemi hedhur vazhdimisht në realitetin politik shqiptar, janë vepër. Nuk ka vepër më të madhe se sa kjo. Shikosh të gjitha me mundësitë e kapacitetet që ne kemi pasur, ne nuk kemi bërë vepër, ne kemi bërë një krye vepër, madje. Po, dhe imagjino pak, pra një njeri që nuk ka marrë për si për kur, të bëjë asë minimumin e minimumit për ta mështetë, për ta përqyë, për ta vlerësuar këtë ide,
Po të bëjë vepra. Ndërkohë që vetë në bënë asë. I fut një koment pra. Transakcionin e radhës. Po i fut një koment pra, për atë ti një koment. Kaq. Po më falë, në një realitet kur ti, kur një shqiptar të thjesht, ti e thjesht koment i radhës, shtyrje e kohës radhës. Atëherë, çfarë duhet të themi? Çfarë mund të bëjmë neve më tepër? Si mundet neve të vijojmë me po të njëjtën mënyrë të komunikuarit, me po të njëjtën logjikë? Unë për vete e kam ndarë mendjen. E vetme gjë që unë kam ndërmend të bëj te jetuti është të bëj atë që besoj. Dhe nuk më intereson fare çfarë mendojnë të tjerët aty. Po fare. Kur them s'më intereson fare. Se më shajnë, se më vlerësojnë, se më pëlqejnë, se s'më pëlqejnë, se më votojnë, se s'më votojnë, s'po plas fare se nuk kam nevojë për asnjërin. Dhe këtë do të them, nuk kam nevojë për asnjërin. Dhe për sa kohë s'kam nevojë për asnjë, nuk i dua votat tuaja, nuk e dua pëlqyeshmërinë tuaj, nuk kam nevojë për asnjë prej jush. Pra nuk kam nevojë për asnjë prej jush. Unë e bëj këtë gjë sepse e besoj. Dhe e kam urdhër, unë jam besimtar në Zot, dhe si besimtar në Zot unë e kam urdhër të bëj vepra të mira dhe të mbara me zemër dhe qëllime të mbara. Kjo është, unë e kam urdhër, unë e bëj për besimin tim. Nuk e bëj për njerëzit. Nuk e bëj për njerëz. Dhe këtë e them kaq sinqerisht dhe kaq hapësisht se të thonë që të duan, nuk më shqetëson fare. Të thonë që të duan, le të ankohen sa të duan, le të thonë po si flet kështu, po si është e mundur, po çfarë do të thonë, nuk më intereson. Unë jam Arjan Galdini dhe kam përgjegjësi për parimet dhe vlerat në cilat besoj unë. Unë nuk kam fare përgjegjësi për asnjë tjetër. Fare. Por sa kohë nuk jam i votuar, por sa kohë nuk jam i zgjedhur, por sa kohë nuk jam duke bërë asgjë me taksat e shqiptarëve, pushtetet e shqiptarëve, me buxhetin e shtetit të shqiptarëve, unë jam në paqe me vetveten dhe detyrimin e kam me ata që janë bashkëpunëtar. Imagjinoj kështu, është një personazh që është bërë shumë i famshëm. Është bërë shumë i famshëm dhe në Harvard ai studiohet si një nga modelet e leadershipit. Quhet Shackleton. Shackleton ishte kapiteni i anijë. Dhe Shackletoni e di pse mbahet si model në modelet e liderëve më të mirë që ka patur bota, sepse Shackletoni u hoqi një ekspedit të një anije cila po shkonte në polin e veriu. Gjatë një stuhie polare, anija e Shackletonit mbetet dhe blokohet në akull, mbetet mes akull. Dhe ata ishin me ushqimet të programuara vetëm për 2 vite dhe me burime ushqimore dhe me burime të tjera vetëm për 2 vite. Dhe kur mbeti anija në akull, në mes të polit veriu, Shackletoni duhet ishte një kapiten që përgjigjte dinamikat sociale. Pra marrëdhëniet sociale mes marinarëve. Racionet e ushqimit, veshjen, durimin e të ftohtit, mbrojtjen nga egërsirat polare. E gjithçka tjetër, ndërkohë duhet të mendonte se si do gjeni një zili që ata të bilnin për aty. Po të nisemi nga fakti që bota vërdall as pyeste fare çka është ndodhur me anijen.
Dhe në qëfë se shaketoni do rinde në pritje kur do vinë këta do më bështesin mua. Shaketoni dhe gjithë marinarët e ti do këshin vdekur. Do këshin marë fund. Aty mes polit veriut do këshin marë fund, do këshin ikë përboj. Edhe një tani, jemi egzaksisht si shaketoni. Jemi si shaketoni. Po të presim ne, a do vi botat në mbështes, a do vi shqiptarët në mbështesin. Mos mu, të lënë të vdesësh si qenë. Kjo është e vërteta, të lënë të vdesësh si qenë. Vetëm të gjykojnë, hë, vepra, jo lafe, hë, bërin e gjë, të lënë të vdesësh si qenë. Unë këtë e kam kuptuar, kaq qartë, unë këtë e kam kuptuar, kaq vërtetësisht, e kam kuptuar kaq ndershmërisht, sa nuk kam absolutisht asnjë dilemë. Pritshmëri kam zero. Ne jemi si anija e shaketonit, jemi anija e shaketonit në polin e veriut. Për fakt të mirë, mua më ka ndodhur kjo që e kam studiuar shaketonit. Kur më ka rastisur kështu, kot më kapën për dorën dhe më çuan në Harvard. Më rastisi që i mora librat dhe i studiova dhe i kam studiuar shaketonin dhe e di shumë mirë se si veprohet kur je izoluar në porin e veriut mes akullnajës. Jam i qartë i kthjellë. Lëvizja e re është anija e shaketonit. Nuk kemi nevojë për askënd. Zero. Qytetarë shqiptarë, zero nevojë kemi për ju. Nuk kemi nevojë për ju fare. Zero. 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 Kaq. Dhe dalim mban vetë. Morë nuk duam vota, nuk duam mbështetje, nuk duam përqyeshmëri fare. Zero. Nëse ka njerëz aty që dëgjojnë me vesh jo pazari, jo transakcional, por me vesh ndërgjegje, po, mirëpresim bashkëpunëtar. Bashkëpunëtar mirëpresim me kënaqësi dhe mirëpresim si vëllezër dhe si motra. Bashkëpunëtar mirëpresim me kënaqësi. Prandaj gjithë ky ndryshim, gjithë ky ndryshim është më normalisht, më naturalisht, më edhe është dhe më praktikë. Por të gryjë, më vjen keq në njerë për ta djemë të rinë, sepse unë jam kritik në e tyre, por jam kritik sepse të ke fundit për ta thënë dhe shmërisht, nuk kemi zgjidhje tjetër. Në i moment që e gjithë po themi fuqia e regjimit, po bëhet për të krijuar konfuzion mbi 3 apo 4 parti të reja, edhe ato janë të gjitha në media, janë në çdo televizion, në çdo ekran, Radio Televizioni Shqiptar për shumë, Radio Televizioni Shqiptar jep kuvendin e agron shehajt live nga fillimin fund. Radio Televizioni Publik Shqiptar jep kuvendin e agron shehajt live nga fillimin fund. E kupton pra, duke qenë se i gjithë sistemi, i gjithë regjimi, po punon për të krijuar konfuzion dhe neve në mbajnë në mohim, onë ne nuk kemi rrugë tjetër. Unë e vëndruar që në përmjet kriticizmit dhe në përmjet kontrastit, të ndihmoj shqiptarë që të kuptojnë dalimin mes lënë e dhe partive tjera të reja. Po nga anë tjetër, në ndërshmërit plot intelektuale, më në vjen keq për këta. Më shumë nga të gjithë për këta mua më vjen keq për Gonen. Se po e dle kot, po e rrejnë. Po e dle kot, po e gënjejnë. Nuk e mbështesin. Do e rrjetin, do e grinjë, nuk do e mbështesin. Edhe për Tigu më vjen keq, edhe Tigu duket që po e dle. Jemi në një realitet kur
E vërteta është kokë fort. Mirë ai që nuk e lexon vërtet. Mirë ai që nuk e lexon vërtet. E vërteta është kokë fort. Në përgjithësi, këtu psikovampirizmi social, psikovampirizmi social është masiv. Kush ka naivitetin që mendon dhe beson se këta qytetarë transaksional do ta mbështesin, do ta votojnë, do ta pëlqejnë. Ja fut kot. Më vjen keq për Arlind Çorrin, më vjen keq për Endri Shabanin, më vjen keq për Andreti Klapaj, më vjen keq për Adron Shaj, më vjen shumë keq që ata janë hedhur me të gjitha bateritë me shpresën se kësa radhe doja dalin dojim parlament. Këshilla që kam për ta është kjo, mos e besoni shumë entuziazmin e njerëzve sidomos nga rrjetet sociale. Sidomos nga rrjetet sociale. Po mos e besoni as kur e takoni fizikisht. Sepse të gjithë entuziastët, të gjithë ata që ju thoni jemi ju, shkoni për para, fitore, ti doja dalësh, Adron Shej, kryeministër, Adriatik Lapa e kryeministër, Arlind Çorri kryeministër, Endri Shabani kryeministër, të gjitha ta me siguri, o do mbajnë e Tiranën kryeministër, o do e bëjnë të katër jurat kryeministra. Që më shumë gjasa ka që të mbajnë e Tiranën kryeministër. Andaj, mos u bëni naiv, mos lejoni të gënjejnë njerëzit, të fikin derën, të mashtrojmë mëngjes drejt dark me entuziazmin e tyre. Të mashtrojmë mëngjes drejt dark me entuziazmin e tyre. Dhe unë këtë e them me shumë siguri. Pra unë nuk kam dilemën e këtë. I kam thënë bye bye lamdumir në naivitetit. S'kam më naivitet. Kështë për çfarë më takon mua? Ne jemi Shaketoni dhe anije Shaketonit në polin e Veriut. Në qofë se flasim për ndryshim gjuhë, kjo është pra. Lëvizje e re ka dyja që tashmë ka hyrë të kajo faza jemi Shaketoni dhe anije Shaketonit në polin e Veriut. Nuk kemi nevojë për njerëz. Nuk kemi nevojë për njerëz. Dhe pikë.